Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka reaguar pas vendimit të presidentit amerikan Joe Biden, i cili autorizoi Kievin për përdorimin e raketave amerikane me rreze të gjatë veprimi brenda territorit rus. Zelensky përmes një reagimi në rrjetet sociale u shpreh: "Shumë media po raportojnë se kemi marrë leje për të ndërmarrë veprime të tilla, por goditjet nuk kryhen me fjalë. Gjërat të tilla nuk njoftohen. Raketat do të flasin vetë." Vendimi i SBA-s erdhi pas një periudhe të gjatë kërkesash nga Zelensky për heqjen e kufizimeve mbi përdorimin e raketave me rreze të gjatë veprimi për të mundësuar sulme në territorin rus dhe pas vendosjes së 50,000 ushtarëve koreano-verior në Kursk për t'u përfshirë në luftë. SBA, si furnizuesi kryesor i armëve për Ukrainën, ka ofruar pajisje dhe armë me vlerë rreth 55.5 miliard dollar. Vendimi i SBA-s mund të shënojë një pikëthese në konflikt, duke përshkallëzuar më tej përplasje midis Ukrainës dhe Rusisë, pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Franca dhe Britania e Madhe kanë lejuar Ukrainën për përdorimin e raketave me rreze të gjatë veprimi Scalp dhe Storm Shadow për të sulmuar brenda territorit rus.